Të nderuar shikues, mirëmbrëma po ndiqni edicionin e lajmeve të televizionit Bujanoc me mua Lumturi Ahmetin. Shkolla mesme se zajsuroi në Bujanoc përmes një postimi ka njoftuar maturantët për ecurinë e mbarvajtjes së provimit të maturës. Nga dje, lehtësimi masave, lejohet grumbullimi deri në 1000 persona në ambiente të hapura, ekskursionet e nxënësve vetëm brenda Serbisë. Ministri i Financave Siniša Mali dhe sekretari i shtetit në Ministrinë e Ekonomisë Dragan Stefanović vizituan sot qytetin e Vranjës, ku edhe ishin mysafir të ftuar në televizionin e Vranjës. Ministria e Bujqësisë ka publikuar rregulloren për stimulimet i part për fermat bujqësore dhe zhvillimin e turizmit rural. Kanë filluar dje punimet rreth zgjerimit të rrugës Trnoc-Turi, ku në vazhdim e projekteve në infrastrukturë ishte parapar edhe ky projekt. Shkolla mesme se zajsuroi në Bujanoc përmes një postimi ka njoftuar maturantët për ecurinë e mbarvajtjes së provimit të maturës. Në lajmrim thuhet, lajmëron maturantët se më 5 qershorë do të mbahet hartimi me shkrim nga gjua Shqipe. Si pas këti njoftimi, maturantët me shkallë të 4 duhet të lajmërohen në shkollë ditën e premte ora 9:30. Lënda zgjedhore dhe mbrojtja e pjesës praktike mbahet varësisht prej profileve arsimore, ku do të njoftoheni në shkollë, thuhet në njoftimin e lëshuar nga drejturia e shkollës. Nga ana tjetër, në shkollën fillore Muharrem Kadriu në Trnoc me maturantët sot kanë mbajtur provimin provues në lëndën e matematikës. Paraprakisht kanë përfunduar provimin provues nga lënda e zgjedhur dhe amtare. Sipas drejtorit të kësaj shkolle Naser Zahirit, provimi përfundimtar i semi-maturantët do t'i nënshtrohen më 17, 18 dhe 19 qershor. Sipas Zahirit, semi-maturantët mësimin do t'a përfundojnë më 6 qershor, ndërsa nxënësit e tjerë më 16 qershor. Sa i përket kumtimit të suksesit të nxënësve, mbetet të konfirmohet nga Ministria mënyra se si do të jetë. Që nga dita djeshme ka hirë në fuqi lehtësimi i masave të cilat janë futur për shkak të mbrojtjes nga virusi korona. Ndërsa numri i të infektuarve në vend bie, ngadalë po kthehemi në ritmin e zakonshëm të jetës. Nga dje lejohet grumbullimi deri në 1000 persona në hapësira të hapura, ndërsa përsa i përket hapësirës së mbyllur edhe mëtej është në fuqi masa ndalimit të grumbullimit mbi 100 persona. Masa lejimit të grumbullimi deri në 1000 persona në hapësirë të hapur përfshin edhe publiku në ngjarje sportive, por duke respektuar masët e mbaqjes së distancës prej 1 metër. Nga dje ka filluar edhe me ekskursionet shkollore për ekskluzivisht në Serbi. Organizimi i udhëtimeve të nxënësve do të jetë më i thjeshtë për nxënësit e klasave të ulta, ndërsa sa i përket maturantëve, ata do të duhet të zëvendësojnë udhëtimin jashtë vendit me ndonjë destinacion brenda Serbisë. Do të filloj edhe përgatitje mbrëmjes së maturës, ndërsa rekomandimi është që ato të organizohen në gjysmën e dy të muajit. Sa i përket mësimdhënies në periudhën e ardhshme, nxënësit do të shkojnë në shkollë për shkak të orëve të organizuara posaçërisht, nëse dëshirojnë të përmirësojnë notat e tyre. Kontakti drejt për drejt do të aplikohet në minimum dhe notat do të përmbyllen kryesisht në bazë të angazhimit të treguar nga nxënësit gjatë zbatimit të mësimit në distancë dhe para kësaj. Nga dita djeshme, të gjithë qytetarët mund të testohen me kërkesë personale për të zbuluar nëse kanë antitrupa ndaj virusit të koronës. Çmimi i këtij testi është 1200 dinar. Sipas autoriteteve, masat janë zbutur në përputhje me situatën aktuale epidemiologjike në vend. Ministri i Financave Siniša Mali dhe sekretari i shtetit në Ministrinë e Ekonomisë Dragan Stefanović gjatë vizitës së tyre në Vranjë biseduan me koordinatorin e grupit Ansal, i cili zotron kompaninë Zavarivaç në Vranjë. Koordinatori theksoi se ndihmën që ata morën nga shteti, pa të cilën ata nuk do të kishin mundësi të tejkalonin problemet nga periudha më pashme, kjo mbështetje do të vazhdoj edhe në periudhën në vijim, njoftoi ministri Malli.
Menaxheri i fabrikës informoi ministrin për punët aktuale dhe kontratat. Dega e grupit për stilin Ansal në Vranë punëson 170 punëtorë që paguhen rregullisht. Ata prodhojnë pajisje për industrinë minierave, kryesisht për kompanitë serbe, por ato gjithashtu hapen për bashkëpunim edhe në vendet përreth. Ministria e Bujqësisë ka publikuar rregulloren për stimulimet IPART për fermat bujqësore dhe zhvillimin e turizmit rural. Për kraja ka për qëllim kryesisht për personat fizik, mbajtës ose antar të fermave bujqësore të regjistruara, si dhe si përmarsit. Personat juridik mikro dhe të vegjel, përdoruesit mund të shfrytëzojnë të drejtën e stimulimeve në shumë më së paku prej 5.000 dhe më së shumë të se 300.000 euro. Investimin në ndërtim ose rindërtim ose pajisjen objekteve për ofrimin e shërbimeve turistike ose hotelierike, si që janë dhomat, restoranet dhe objektet e tjera. Letësirat për rekreacion, loj, kampi turistike, përmirësim të ambienteve të jashtme të tjera. Punimet e peisajit dhe rrugët hyrse, kostët e marketingu të tjela si shtypja materialit reklamues, kryimi, mirëmbajtja a faqës. Makinerit, mekanizma dhe pajisje të tjera. Prodhimi e energjis nga burimet rinovueshme të energjis për të kryer aktivitetet të regjistruat të hotelieris ose turizmit. Si pjesë e planit për shpalljen e thirjes IPART për vitin 2020, është një thirje publike për masën 7 është shpallë për periudhën deri më 15 qershor të vitit 2020. Kanë filluar dje punimet rreth zgjerimit të rrugës Tërnos-Turi, ku në vazhdim e projekteve në infrastrukturë ishte paraparë edhe projekti në fjalë. Më saktësisht, kjo rrugë është paraparë të zgjerohet 1 metër, konkretisht nga gjysmë metre në të dy anët. Rruga në fjalë ka gjatësim prej 1.2 km, ndërsa punimet besohet të kryen si pas afatit të paraparë në kontratë, kështu ndër të tjera shprehet Rahim Salihu, shefi sektorit për investime dhe zhvillim. Ndodhemi në rrugën e Tërnos-Turi, punimet për rreth zgjerimit të cilës kanë filluar ditën e djeshme, bëhet fjalë për zgjerimin e rrugës me gjatësi prej 1.2 km, gjatësia të cilës për momentin është 4 metra, ndërsa do të bëhet 5 metra, do të thonë do zgjerohet kjo rrugë rreth 1 metër me asfalt, ndërsa do zgjerohet edhe 2 herë ka gjysmë metra me materiale tjera shtuese. Vlera e këtij projekti ka rreth 15 milion dinar me TVSH dhe punimet pritet të përfundojnë, nëse gjithçka shkon në rregull, pritet të përfundojnë për 45 ditë. Po shohin se punë kryes është kompania Saba Belça, pse pikërisht kjo kompani? Kompania Saba Belça është punë kryese për shkak që kompania Saba Belça ka qenë njëra ndër kompanitë e cila ka pas ofertën më të lirë në tenderim të këtij projekti, edhe për shkak që ka plotësuar të gjitha kushtet e tjera të kërkuara për të filluar me këtë projekt. Prandaj edhe mbrapa meje po ishin maqinerinë e firmës Saba Belça, e cila ka filluar të realizoj punimet në këtë rrugë. Është me rëndësi të theksoj se me zgjerimin e kësaj rruge, duke shtuar edhe zgjerimin e rrugës në asfalt dhe lëviz, qytetarëve të komunës Bujanovësit po i bëhet edhe një alternativë tjetër për të udhëtuar drejt Preshevës duke mos pasur pengesa. Ju e dini që të njëjtën gjerësi të rrugës e ka pasur edhe rruga në asfalt dhe lëviz. Dy vite më parë kemi bërë zgjerimin asaj rruge, dhe me zgjerimin e kësaj rruge po na bëhet komplet një trasë e re e cila lidh komunën e Bujanovësit me komunën e Preshevës, prandaj edhe ne konsiderojmë që është një projekt i rëndësishëm. Projekti ka vlerën rreth 15 milion dinar, llogaritur edhe tatimi mbi vlerën e shtuar, thekson Salihu. Ndërsa paralel me këtë projekt, jemi duke realizuar edhe projektin tjetër në rrugën e fshatit në Salc. Gjitha projektet që kanë qenë të paraparë të realizohen për këtë vit, kam filluar në teren, jemi duke u punuar me asfaltimin e rrugëve në fshatin Tërnovës, jemi duke bërë gati për asfaltim tranzitin në Nasalc, kemi këtë projekt këtu, jemi duke prit vendimin e komisionit për mbrojtjen e ofertuesve për të filluar me rregullimin e trotuareve në qytet të Bujanovësit. Ju e dini që komuna Bujanovësit vitin e kaluar ka filluar me rregullimin e rrugës kryesore si projekt me të cilin ka konkuruar te Ministria e Infrastrukturës në Beograd. Ka filluar rregullimi i asaj rruge, mes sjellës ka filluar edhe zëvendësimi i trotuareve dhe shumë shpejt do të fillojmë edhe me rregullimin e pjesës së gjatë të trotuareve nga hyrja e qytetit, dhe në këtë projekt do të përfshihen të gjitha trotuaret në qytet dhe besoj që me përfundimin e kësaj rruge do të kompletohet rruga kryesore në qytetin e Bujanovës.
Të ndëruar shikues, ishte kjo tëra çfarë kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen.